Po më pas, Wiz, kishte luftra të tjera? Po lufta e dytë filloi rreth vitit 1570 deri rreth vitit 1600. Oba Nobunaga Bot 3 ishte epoka kur Hideyoshi ishte vërtet aktiv. Në fakt, thonë që ajo quhet epoka Momoyama. Tageda Shingen Uesugi dhe tjetri ishte Sengoku Daimyo. Ata dolën në pa në një përballje me njëri tjetrin gjithashtu. Ishte një humbje e Odakës, një djalëri që flisnin shumë për të. Ai humbi Yoshimoto Imagawa i Surugës në një betejë midis Okezës. Gjithashtu Yoshiaki u fut nga Kyoto, edhe përse qyteti nuk ishte përditësimet e duhura. Ishte një mënyrë e pahishme për atë shtys bashkimi në 1582-shin, por rebelimi i poetit Mitsuhide Akechi ishte synimi i fundit që varet nga numrat dhe shkronja. Por kjo histori nuk është vetëm e kaqë gjithashtu. Vendi Nobunagës, Hideyoshi Toyotomi, ndërtoi kështjellën Osaka, kur ai mposhti Mitsuhide në betejën e Yamazakit. Më pas ai u bë ministri i Guanagu. Ky e pas ka bërë këtë? Në 1590, Zoti Hojo ishte shkatëruar me zgjedhjen e Odawaras dhe ai imitonte Date Masamunen i Tohokus. Por më në fund një pikë për të ishte unike normalisht. Por po ta mendosh, është pak qesharake. Kur Hideyoshi vdiq, një betejë për te shpatës së shenjtë ndodhi dhe më në fund, betejë e 6 sekigarave ndodheshi në një shtëpi midis Mitsuyos dhe Tokugawës gjithashtu. Qen ka histori brillante, Whis!